Panik në avion. Burri zhvishet dhe tenton të mbys gratë. Një episod ka shkaktuar panik te pasagjerët e një avioni plot me udhëtar në bord. Një burr sulmoi seksualisht një grua dhe sikur të mos mjaftonte kjo, ai ka tentuar të ngacmojë dhe një fëmijë. Ai u përpoq të mbyste disa gra dhe më pas kërcënoi se do të abuzonte seksualisht me një tjetër. Sipas Daily Mail, 47 vjeçari filloi të zhvishej në mes të avionit. Ndërhyrja në kohë e disa burrave të tjerë bëri që situata të qetësohej. Ata e kanë lidhur me rip deri në momentin që policia arrestoi pas uljes së avionit. Ngjarja e tmerrshme ndodhi në S7, Siberian Airlines.